Tashme Tirana e ka një muze të fotografive selfie dhe kjo në një mënyrë shumë originale për t'i afruar të rinjët me artin. Me shumë hapësira të veçanta, ku çdo kush do të mundet të gjejë komoditetin e duhur për një fotografi që jo çdo kënd mund ta bëj. Duke nisur nga fakti që i dëshiron shumë fotografit, drejtori dhe themeluesi i këtij muzeu, Eraldo Regjo, ka 2 vite që ka punuar në këtë drejtim. Jemi shumë të lumtur që jemi më në fund të hapur, edhe në fakt më presim çdo ditë nga e hëna në të diel të gjithë ata që janë të apasionuar pas fotove. Në këtë hapësirë që i kushtohet 100% rrjeteve sociale, Instagramit. Çfarë mund të them tjetër përveç se jam shumë i lumtur që më në fund konkluduam me këtë projekt në qendër të Tiranës, në qendrën EDC mbrapa piramidës. Është një projekt që kam prej 2 vitesh që e mendoj edhe dua që ta hap në Tiranë, po më në fund gjëra kjo dëshire ime u bë realitet, gjëra tashmë janë të prekshme. Kjo do tjetë një super eksperiencë për të gjithë të rinjët në një hapësirë në qendër të Tiranës, me moton, vesh buzëqeshen dhe karika telefonin. Janë më shumë se 20 dhoma ku ju mund bëni fotografie dhe të krijoni kujtimet mrekullueshme për veten edhe për dashurit tuaj. Kështu që gjithçka më mbetet të them është e jani në Selfie Museum Albania, unë në qendër të Tiranës tek qendra e EDC. Instalacionet shumë gjyshe me karamele apo dhomë bebesh, shtrat martesor, dashuri pa kushte, qelie art apo një vask plot me para, janë disa nga këndet që të marrin vëmendjen në këtë muze. Kjo muze do të pasurohet edhe me këndet e tjera.